Mirëmbrëma të gjithëve. Siç i keni ndjekur zhvillimet më të fundit politike në vend, sidomos të orëve të fundit, vendi ka hyrë në një kaos, në një krizë të paprecedent. Si do dilet prej saj dhe mbi të gjitha a do shmanget një konflikt civil i cili po përvijohet mes palëve politike në Shqipëri, cilat do jenë efektet e tij dhe mbi të gjitha ajo çka urojmë nëse do gjendet apo jo një zgjedhje politike. Për t'ju dhënë përgjigje këtyre pyetjeve, sot kam dy të ftuar. I ftuari i parë është numri 2 i Partisë Socialiste, sekretari i përgjithshëm i saj dhe kryetari i grupit parlamentar zoti Taulant Balla, ndërsa në pjesën e dytë të emisionit do jetë antari i kryesisë së Partisë Demokratike zoti Oer Bylykbashi. Zoti Balla, mirëmbrëma, faleminderit për pranuar ftesën. Faleminderit edhe ju për ftesën. Në gjithë këtë situatë që është krijuar, a shikoni një spirale që mund të na çojë në dalje nga një përplasje? Së pari duhet kuptojmë që pas 28-29 viteve, Shqipëria është një moment kyç për të ndarë nga një tranzicion i të zgjatur ku shpeshherë kushtetuta apo ligjet e këtij vendi janë konceptuar qoftë si lastik apo qoftë si një letër pa vlerë, të cilat mund të tërhiqen, mund të shkelen sa herë që u nevojitet politikanëve të saktuar për të dëmtuar interesat e vendit. Dhe është momenti për të treguar që pas 2017-s, kur për hir të shumë arsyeve, ndërto gjithë pranimi nga gjitha palët i rezultatit zgjedhor, i cili u pranuan shtator nga Partia Demokratike, por pas 18 muajve prej shtatorit 2017 përsëri u kthyem tek smundja vjetër e mos pranimit të rezultatit zgjedhor. Po ndërkohë nuk kishin dalë përgjimet. Të lutem. Kishin dalë përgjimet për të parë strukturën se si është qendrëtuar kemi kohë për të kuptuar edhe për ato. Ju thash, u shtyn zgjedhjet në 2017 për hir të një gjëje më të madhe që lidhej në fakt edhe me vijimin e procesit vettingut në sistemin gjyqësor, që është kryer reforma mbi të cilën bazohet tërësisht arritja e Shqipërisë son të përbashkët sot, që është shumë pranë fillimit të bisedimeve për antarësim, dhe jemi në një fazë që një palë politike, e cila kishte gjithë kohën e nevojshme në dispozicion, prej muajsh, që pasi bëri aktin më vetvrasës të demokracisë në gjithë këto vite, atë të dorëzimit në grup të mandateve dhe të përpjekjes për të bërë infunksional. Sot jemi në një fazë ndonë që sot keni kërkuar shkarkimin e presidentit të Republikës se ka shkelur kushtetuta. Kemi njoftuar. Përse? Dhe procesi do të marrë kohën e përcaktuar nga kushtetuta dhe nga rregullorja e kuvendit. Ajo që sot kemi institucionalizuar është pikë pari nevoja që kuvendi i Shqipërisë, i cili është institucioni më i lartë, kujtoj këtu, Shqipëria është republikë e pastër parlamentare, ku kuvendi është autoriteti më i lartë për të cilit zgjedhen të gjitha autoritetet e tjera, qoftë ky presidenti i Republikës, qoftë Këshilli i Ministrave dhe çdo institucion tjetër. Për fat mirë kemi hequr kuvendit. Pra një kryeministër që ka donë shumicën në parlament mund të kontrollojë çdo institucion tjetër dhe KLSH-n dhe prokurorin dhe gjykatat dhe presidentin. Të lutem, mos bëni gabim sepse ka ndryshuar kushtetuta. Për fat mirë ja kemi hequr kuvendit zgjedhjen e gjyqtarëve, gjykatave, prokurorëve, po janë institucionet e reja të drejtësisë ato të cilat tashmë janë funksionale. Por po ju them që nuk ka sot në Republikën e Shqipërisë një jurist me mend kokë që të japi të drejtë presidentit aktual të Republikës, zotit Ilir Meta, për atë akt që ka bërë, sepse ai nuk mund të quhet dekret, sepse nëse do të quhet tillë do të quhet ç'dekret, sepse nuk e ka presidenti i Republikës këtë të drejtë. Ne të gjithë e dimë dhe unë do t'ju sill në vëmendjen tuaj, televizioni juaj ka transmetuar. Këtu e le të themi 8 muaj, 7 muaj më parë, presidenti i Republikës thirri në presidencë partitë politike për të konsultuar datën e zgjedhjeve vendore. Kam qenë unë,
si përfaqësues i mazhorancës i Partisë Socialiste, kujtoj këtu zoti Spao nga Partia Demokratike, zoti Luan Rama nga Partia Ilir Metës, të cilët gjithë së bashku kishin propozimet e tyre dhe qasjet e tyre lidhur me zgjedhjet e 30 qershorit. Për kujtes, duhet ta them dhe kam thënë dhe në publik atëherë, unë kam pas propozuar atëherë datën 9 qershor. Me një arsyetim që buronte nga kërkesë e justifikuar e shoqatave të turizmit në Shqipëri për të mos afektuar procesin zgjedhor sezonin llokmën më të mirë të sezonit turistik, sikurse është pjesa e qershor korrikut, po të kemi parasysh. Dhe ajo që ndodhi ishte që Presidenti i Republikës, pas konsultimit me drejtuesit e grupeve parlamentare të Kuvendit të Shqipërisë, vendosi të respektonte kërkesën e opozitës, pra të zotit Spao dhe të zotit Luan Rama, të cilët një zërësi i kërkuan Presidentit të Republikës datën e fundit të përcaktuara nga Kodi Zgjedhor dhe Kushtetuta. Pra, 30 qershori ishte data e fundit. Unë nuk isha orakull të parashikoja aso kohe ku do të shkonte, unë isa tërësisht nga një arsye tjetër. Dhe Presidenti i Republikës e ka të normuar afatet brenda cilës cakton datën e Është zgjedhjeve. herë e parë që Presidenti i Republikës ndryshon datën e Po, zgjedhjeve. patjetër. Do ju rëndis disa Beteja ju e certifikatit 2006-2007 do në mbajt proverbiale. Një seri argumentesh të cilët e bëjnë këtë akt presidentit. Se jam pak më vjetër në moshë, mbaj mend që nga viti i 91 kur Ramiz Alia i shtyu. I shtyu doon sepse nuk pranoi doon të shkonte, ndërkohë që opozita që krijuar, nuk pranoi të shkonte me shoqatën e gjuetarëve, të veteranëve, Frontin Demokratik, Bashkimet e Rinisë. Po të lutem. Tani mos ti marrim me radhë. Bani mend që shtyr në 91-shin. Ti marrim me radhë. Dhe disa herë tjera më pas. Po, dakor. Po, më lere dhe unë të shpreh. Okej, po. E para, në të gjitha rastet, shtyrja është bërë pas një marrëveshje politike. Zhvlerë ligjore. Të lutem, ka një marrëveshje. Të lutem zotëri. Politike. Sa më tepër kushtetuese. Të lutem zotëri. Cili klauzole parashikon marrëveshje politike. Të lutem zotëri. Po ju them. Marrim rastin e shtyrjes thjesht dhe vetëm një javë. Po. Presidenti i SOKOE, zoti Bujar Nishani, ka ndryshuar me një javë datën e zgjedhjeve brenda afatit kushtetues, brenda afatit të përcaktuar nga Kodi Zgjedhor. Një javë. Për cilin vit po flisni? Flas për vitin 2017, po i marr nga lart poshtë. Okej. Dhe me një shkresë të përbashkët të zotit Edi Rama, kryetari i Partisë Socialiste, dhe të zotit Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike, si bashkëfirmëtar të marrëveshjes së 17-18 maj, të rënë dakord dhe gjitha subjektet të tjera politike garuese për të ridekretuar një datë të re të zgjedhjeve me një javë diferencë. Po kështu. Zhvlerë ligjore kishte kjo marrëveshje. Të lutem. Nëse zhvlerë kushtetuese. Të lutem. Ajo që po ju them është që marrëveshja politike ka qenë më e gjerë se kaq, sepse ka bërë ndryshime të kodit zgjedhor, që ndryshim të ligjit partive politike, dhe sigurisht Kuvendi i Shqipërisë është mbledhur përpara zgjedhjeve në datë 25 maj dhe ka bërë gjithë të rregullim. E solla këtë si shembull për të kujtuar që Presidenti i Republikës, edhe në rast tjetër, ato të 2006-2007, përsëri marrëveshja është bërë në presidencë nga gjitha partitë politike dhe Presidenti i Republikës ka respektuar vullnetin e gjitha aktorëve politikë. Ajo që ka ndodhur sot, po nuk ka respektuar kushtetutën. Duke u bazuar në pretendimin tuaj që presidenti aktual ka shkelur kushtetutën. I dashur Babaramo. Po. Unë dhe të dy e dim që presidenti Meta e di po aq sa ne dy që akti sotëm nuk ka asnjë lidhje me kushtetutën. Nuk jam të lutem. Qoftë në arsyetim, qoftë në çengelin në cilin është munduar ta vari në nenet e kushtetutës. Nuk e ka ky president këtë të drejtë. Presidenti ka drejt të bëj dekrete, po nuk ka drejt të dekretoj. Po pse presidentët e pashëm nuk kanë dekretuar? Të lutem. Edhe presidenti Bujar Nishani, me gjithë deficiencat profesionale që mund të ketë pasur gjatë ushtimit mandatit, ka ridekretuar një datë 3. Janë disa, gati gjithë presidentët kanë shtyr data zgjedhjes. Të lutem.
nuk i ka qelluar ky fat presidentit Topi. Por ajo që po ju them, me që ju doni të bëni, as presidenti Mejdani nuk ka bërë një gjë tillë. Se mos i thoni gjithë, se pastaj bëni gabime dhe ju hyni ndër gazetarë që bëni më pak gabime të tjerë, gabime bën ti, po ti bën më pak se të tjerët. Tani ajo që ka kapur gjithë xanxa donë që na vinin nota gazetarëve. E flas këtë për shkak të vlerësimit, nuk e flas për në krah kundër. Dhe ajo që po ju them është, sot jemi në një situatë që të gjithë e dimë që kjo është jo kushtetuese. Dhe Kuvendi i Shqipërisë si garanti më i madh institucional nga i cili burojnë gjitha institucionet e tjera, pikë së pari do ta vlerësoj këtë situatë. Dhe mjetet për cilat e vlerëson, Kuvendi i Shqipërisë do të bëjë një debat nga të gjitha grupimet politike dhe në fund, patjetër, siç thotë Neni Përkatës e rregullorës, do të ketë një rezolut e cila është një dokument qartësues mbi këtë situatë. Ku për fat mirë, sot jemi në normën ligjore, vijuese, po të kemi parasysh që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që është institucioni i parë i cili vendoset në lëvizje nga dekretet në momentin kur ato fillojnë procesin zgjedhor, nuk e ka marrë në konsiderat këtë dekret, sepse nuk ka një vendim gjykate. Të lutem, sepse të tregon që ky komision do ka vepruar si seksioni i Partisë Socialiste. Kam dëgjuar sot shumë pseudo-jurist dhe duhet ju qartësoj sot këtu që gjykata kushtetuese e Republikës Shqipërisë e ka qartësuar këtë rast. Ky nuk është një rast që shkon për t'u sqaruar në gjykatë kushtetuese, sepse dekretet e presidentit të Republikës janë akte administrative personale, të cilat gjykata kushtetuese në vendimin e vitit 2017 ka qartësuar që nuk atakohen në gjykatën kushtetuese, por atakohen kur bëhet fjalë për zgjedhjen kolegj zgjedhor apo gjykatë administrative nëse bëhet fjalë për çështje të tilla. Dhe sigurisht, po ashtu e dim që në këtë kontekst stadi apo faza e parë e vendimarrjes të tillë është në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili të lutem dhe interpretimin e kushtetuesës mund ta bëj vetëm gjykata kushtetuese, zoti Balla. Të lutem. Nëse një institucion i jep një institucioni të varësisë një urdhër të palishëm, kjo nuk do të thotë që institucioni i varësisë duhet ta zbatojë urdhrin e palishëm. Në kodin e procedurave administrative është sankcionuar qartë. Ai duhet të drejtë ta atakojë në gjykatë nëse ashtu. Mos bëni juristin pa dashur. Unë them drejtën, jam marrë me këtë çështje, e kemi studiuar me kujdes. Unë dhe ti bijem dakord që Ilir Meta kishte një 4-5 javë që vinte vërdall lokaleve Tiranës dhe thoshte çonte llafe që unë do bëj këtë dekretin për të anulluar zgjedhjen. Për mua ishte surprizë doon. Kur e kam dëgjuar të shtunën ishte totalisht surprizë. Të lutem, po atëherë kjo tregon që ju do të nuk e keni për herë të parë Babaramo nuk e ka pasur vëmendje sepse kjo ka qenë që para 2 javësh, në mos gaboj, që për 24 maj e kishte thënë dhe publikisht këtë, që po shqyrtonte mundësinë për ta bërë një akt të tillë. Për të gjetur një zgjidhje. Jo, për të bërë këtë akt antikushtetues, jemi në një akt antikushtetues, ky nuk ka diskutim. Ju lutem. Domethënë ky nuk ka diskutim që ky është akt. Të lutem, po të lutem, e ka vendosur pra ka ndarë gjykata kushtetuese, nuk e merr fare në konsiderat. Dhe po ju them që aktet të cilat janë absolutisht të palishme, janë përcaktuar në kodin e procedurave administrative në Republikën e Shqipërisë. Dhe ky e di si është kjo punë i dashur Babaramo. Ky zotëria nuk e ka drejt ta bëjë këtë. Tani ky zotëria mund të hyjë vetë janë qef dhe i ditë bukur të vetë shpallet mbret. Ky zotëria mund të hyjë ditë vetë janë qef dhe të thotë do anullohen zgjedhjet në Pulja javës tjetër. Por nuk e ka këtë të drejtë. Ky zotëria ka të drejtë brenda një afatit përcaktuar 9 deri në 6 muaj para zgjedhjeve të dekretojë datën e zgjedhjeve dhe kaq. Dhe ky zotëria ka ushtruar atë të drejtë që kanë ushtruar edhe paraardhësit e tij. Për fat mirë, ka rënë dhe alibia që duke qenë se nuk ka gjykata kushtetuese, mund të jemi në një rreth pas zgjedhje, por përkundërzi, për fat mirë,
ka pasur gjykata kushtetuese një kazus tërësisht të ngjashëm dhe është shprehur që ky akt administrativ individual i Presidentit të Republikës mund të atakohet në një gjykatë administrative apo në kolegj zgjedhor kur bëhet fjalë për zgjedhje. Dhe jemi në proces zgjedhor, fazat e ankimimit në kolegj zgjedhor janë të kush ka dëshirë le ta bëj. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve si institucioni i parë, i angazhimit të shtetit në procesin e administrimit procesit zgjedhor, e ka parë, e ka lexuar, ka thënë fal, po ky as nuk është marrë në afatin e përcaktuar nga kodi, ky as nuk respekton as një ند kushtetutës. Këtij institucioni nuk i jepet kjo e drejtë të dekretimit. Këtij institucioni pra gjithë ato argumenta që cilat i kam lexuar, i kam dëgjuar dhe unë nga anëtarët e KQZ sot, dhe që jo vetëm mua, po kam bindur këto që më fal. E di si është puna? Unë nuk habitem që nesër Presidenti i Republikës të nxjerrë një dekret për çemërimin e anëtarëve të Këshillit të Ministrave. Dëgjoj. Të lutem, zoti Balla, sepse disi është puna, ajo që ka bërë Presidenti i Republikës sot ka shprehur një dëshirë. Nuk ka kryer detyrën. Presidenti i Republikës ka dalë në mëngjes, është çuar mas vrapit dhe ka thënë kam këtë dëshirë. Por kjo dëshirë mbetet në nivelin e dëshirës, nuk është themi tek mbledhja e sotme e kryesisë së Partisë Socialiste. Me aq sa di unë, ka zgjatur vetëm 45 minuta apo jo. Nuk pati diskutime fare, sepse paraardhja e partisë suaj, kur ka dënuar kryeministrin e atëhershëm Mehmet Shehu, byroja politike ka mbajtur mbledhje 3 ditë rresht. Gjoni. Dhe 3 ditë rresht dhe megjithëse ai kishte vdekur, 3 ditë rresht mbledhje për ta dënuar. Tani për të shkarkuar presidentin në detyrë. Vetëm 45 minuta, vetëm 3 çerekore nga. E para herë, ju lutem, kishni dorë nga këto krahasimet parti shtet parti e tjerë me asë nuk ka. Jo, e di përse, doni një argument tjetër përse po kthehen parti shtet. Në gjykimin tim. Se dëgjova sot zëdhënësen e qeverisë që tha sot në mbledhjen e kryesisë diskutuam dhe fondin që do të jepet për dëmet e tërmetit. Ju sqarojmë, po ç'lidhje ka kryesia e Partisë Socialiste me fondet shtetërore? Po ju keni një problem në Partinë Shtet. Ju për shkak se shihni vetëm reportin me drejt. Shihni vetëm striçat e lajmit, edhe nuk përqendroni të shikoni në tërësinë. Duhet ju informoj që nuk është as pak e vërtet. Partia Socialiste është e vetmja forcë politike që realisht ka debat. Edhe për këtë çështje që thoni ju, kishte një diskutim për çështjen që dua t'ju sqaroj. Për mua ajo ka më shumë rëndësi, t'ju them drejtën. Partia Socialiste e Shqipërisë ka vendosur sot me vendim të kryesisë saj që nga fondet që Partia Socialiste e Shqipërisë merr nga shteti shqiptar, nga buxheti i shtetit, për fushatën zgjedhore të 30 qershorit, 7 milion lekë të reja t'i dhuroj në llogarinë bankare të hapur në ndihmë të familjeve të dëmtuara nga tërmeti në Korçë dhe në Ersek. Dhe ky është arsyetimi dhe në fundit zëdhënësja e kryesisë Partisë Socialiste ka njoftuar këtë vendim i cili gjatë mbledhjes kryesisë u njoftua nga unë si sekretari i përgjithshëm për nevojën që Partia Socialiste ka të ketë këtë qasje të një lloj bashkëpërgjegjësie me këdo, dhe unë bëj apel kujdo që ka mundësi, biznesmen qofshin apo jo, nëse kanë mundësi të kontribuojnë dhe ata në shërimin sadopak të atyre pasojave të rënda që ka lënë ai tërmet. Se ndoshta ju këtu në Tiranë nuk e ndjeni, por do ftoja ta bëni një vizitë atje për të parë. Doroja ti ishte kështu, por lajme ndoqën që jo, po s'ka lidhje fare, po s'ka lidhje fare. Fondin e rezervë dhe madje dhe fondet e bashkive o zotri. Ju kërkua bashkive që drejtojnë nga socialistët që dhe i pari dha shembullin zoti Sajdini. Të lutem. E para herë është nismën e përqafoi i pari zoti Sajdini. Kryeministri Rama javën e kaluar, të premten e kaluar, ka kërkuar të gjitha bashkive. Po ju e dini që unë nuk pres që nga bashkia Shkodër apo Kamës të dhurojnë para nga fondi i tyre i emergjencës për këto zona, se ata nuk janë pjesë e përgjegjësisë. Por marrëveshje fjalë po ja u marr të mirë qenë. Tani, për pjesën tjetër, pjesa tjetër. Ajo që lidhet me qasjen ndaj aktit presidentit, unë ju thash, nuk ka qenë një akt që nuk e prisni.
po e them që për mua nuk ka qenë as pak surprizë, është pjesë e mbylljes së një cikli që ka filluar që prej korrigut vitit 2016. Pra, që prej korrigut 2016 vijon ky cikël dhe i cili konkludoi edhe me këtë qasje të sotme, sepse juve nuk e besoni ose bëni sikur s'doni ta besoni, një pjesë e atyre të sektorit tuaj, pra të profesionit tuaj, por ajo që duhet t'ju them është edhe kjo përpjekje. Pas dështimit përpjekjes nga ana e tyre për të bllokuar reformën drejtësi, pas dështimit përpjekjeve për të bërë infunksional Kuvendin e Shqipërisë, pas dështimit përpjekjeve për të bllokuar 30 ligje në Kuvendin e Shqipërisë, që lidhen tërësisht me implementimin e paketës së reformës drejtësi, është edhe kjo përpjekje për ta lënë vendin pa pushtet vendor. Pse e them? Nuk e shikoni si një mundësi, po nuk është fare si një mundësi, zgjidhje, si një opsion që ju jepet, ose tek e fundit si një komardare për të dalë në breg, që të shmanget një konflikt civil? Gjoni, e di si është puna. Po. A mund të i pari që kundërshtoi propozimin e Ilir Metës është vetë Lulzim Basha. Lulzim Basha, kryetari i opozitës, është i pari që kundërshtoi këtë vendim në aspektin politik. Ne e kemi kundërshtuar në aspektin kushtetues. Nuk duam hyrë fare në aspekt politik me këtë president tërësisht një anshëm, nuk ka si dyshim, mjafton të shikoje sot rënditjen e frazave dhe argumentave politik një presidenti i cili guxon të thotë që për situatën e dhunës ndaj institucioneve që ka përgjegjës dhe policia shtetit. Që të paktën një zërasi sot në Republikën e Shqipërisë bëni një sondazh nëse doni në televizionin tuaj dhe nuk ka një qytetar thjesht e ndershëm të vend që nuk e vlerëson punën e policisë shtetit për mënyrën e administrimit të këtyre situatave kaq të rënda. Nuk është sulmuar kurrë më parë shteti më keq se kaq, me përjashtim të 98-s. Por janë përdorur 2011-s. Të lutem. Kurrë nuk krahasohet që njerëz me çadra shiu që sapo afruan pranë godinës kryeministrisë u goditën me plumba dhe të lutem Babaramo, janë goditur me plumba, kanë 4 të vrarë, ndërkohë pas këtyre rebeshi, molotovësh, detonatorësh, të cilat janë provat qarta terrorizmit anti-shtet nga ana e kësaj opozite, ka pasur një reagim nga policia e shtetit dhe sot presidenti i Republikës guxon dhe ta quaj fajtor. Presidenti guxoi që mos lejohet të bën zgjedhjet pa opozitën. Lutem. Tani po ju them. Kurse si nuk ka qenë dëshira jonë që këto zgjedhje bëhen pa opozitë. Sepse mua më shijojnë fitoret dhe Partia Socialiste shijojnë fitoret sa herë që i mundim kundërshtarin ton Partinë Demokratike. Por ajo që kanë kuptuar më mirë. Se si pranoni kushtet e tyre ty në zgjedhje. E para është në zgjedhje hyet pasi kusht. Sepse zgjedhjet nuk i bën as Partia Socialiste, shkohet në zgjedhje. Në ato çka pam, ka ndodhur në Durrës, në ato që dim çka ndodhur në Dibër. Fare. Ato nuk janë zgjedhje. Ato janë të njëjta sikur se ishte historia e Gjisjelës, sikur se ishte historia e Toyota Yarisit, e tjera me radhë janë përpjekje pa fund. Unë e kam provuar në kurristim. Pyet e Lulzim Bashën, pse nuk flet më për atë historinë e Gjisjelës, se gjoja unë kisha marrë vrapin, kisha hyrë në komisariatin e policisë, apo tani që prokuroria e zbardhi dhe që apo rastin e Toyota Yaris që Lulzim Basha duhet paguaj 500.000 lekshin, se më duhet bëj kopshtin atje në Librazh. Pra, ju lutem, këto janë gjitha. Unë po ju them. Shumë cinike ai rasti i Gjiselës që tha. Po të lutem, patjetër. Të lutem. E di se e them këtë, sepse paturpsisht një parti politike mori përsipër. Sepse atë e pam të gjitha ato të shkretën. Or zotëri dashur, më fal tash mos po të lutem, e di. Edhe masakruan dhe se lanë të qape. Të lutem. E di se po ju them, akuza që dhe emblema nëse ju abuzoni me faktin që jeni drejtuesi emocion, po kjo është mos abuzo, të lutem, të lutem. Ajo që po të them unë është, o zotëri, të lutem.
Ke për ta parë Lulzim Basha ata në zgjedhje. Të lutem. Ja, jo janë fytyra e zgjedhjeve. Tani fol sa duash. Fol sa duash. Jo, mos për çat flas. Unë po të them, o zotëri dashur, Lulzim Basha ka dalë konferencë shtyp dhe më akuzoi dhe tha Taulant Balla ka shkuar në komisariat. E dinte vet, kolegët e tij, deputet Partisë Demokratike, ma kanë thënë dhe më thanë, "Dgjoj, edhe Luli e di që ti s'ke qenë fare aty, po i duhet kjo për ta veshur i çik me këtë historinë tash." Po mirë, për te kësaj ai djali deputetit nuk u mbrojt. Nga strukturat shtetërore. Tash unë po flas për gjë tjetër, flet. Po vazhdoj. Okej. Unë po flas për peshkun, ti fil për, po tash unë po flas për një gjë konkrete më zotëri. Po të flas, ishte e rëndë, akuzove kryetarin e grupit majorancës që i kishte ikur truri, kishte rrjedhur, i kishte hyrë makinës dhe kishte hyrë në komisariat dhe shifte se teksa një idiot i kishte vënë pistoletë një punonjës i policisë. Po kjo të kishte ndodhur, po unë shkoja vetë më dorëzohesha edhe nuk dilja më në dritë diellit. Sigur kjo ishte bildit i pam do. Po mirë, dakord, unë flem për gjë tjetër, fol për gjë tjetër. Tani ajo që po të them. Nuk Partia Socialiste ka vendosur një standard. Kush është standardi që ka vendosur Partia Socialiste? Ditën që ndaj një përfaqësuesit Partisë Socialiste ngrihet një akuzë nga ana e prokurorisë, Partia Socialiste ban distancë dhe i kërkon atij përfaqësuesit saj të shkojë dhe ta qartësoj pozicionin e vet. Ky është pozicioni tash kaq vite i Partisë Socialiste. Nuk është Partia Socialiste as si Partia Demokratike që kur arrestohet Xhelal Mziu për korrupsion, Ristani, Luli, ky Aldo Bumçi bonin me turne se kush do i çonte bukën ke burgu Xhelal Mziut. Partia Socialiste nuk ka për ta bërë kurrë. Sa për akuza, për përfshirje, për pjekje për blerje votash. Ju lutem, gjeni një miting gjatë vitit 2017 të Lulzim Bashës që nuk ka akuzuar me emër mbi emër Ilir Metën, nuk e ka akuzuar ku thoshte Ilir Meta, ky fundrrin, Lëvizja Socialiste për Integrim, kjo parti, kjo ndërmarrje që blen vota. Gjeni një miting, hapni më arkivat. Çon si ka do. Ore të lutem. Ore të lutem. Ajo që po ju them, ore e pa princip që bën ju tre palët me njëra tjetër. Po dëgjove më le të parashtroj premisat, nuk më le të shtroj konkluzionin, se është më rëndësishëm konkluzoni se sa premisat. Ore, doli do një ushtar i bindur i njeriu të dënuar për vrasje dhe të arrestuar për narkotrafik. Ajo që po mundohem të sqaroj zotrin tuaj ka të bëj. Madje janë kohë që e kishin hequr dhe nga puna. Pse nuk e të rritë? Ajo që po mundohem të sqaroj zotrin tuaj është që në këtë vend sqarimin e këtyre akuzave mund ta bëjë vetëm prokuroria. Dhe unë ju solla një shembull se si prokuroria pasi e ka hetuar, gjykata pasi e ka vlerësuar një akuzë të ngjashme apo të ndryshme të Lulzim Bashës, vendosi që Lulzim Basha është një mashtrues dhe një gënjeshtar ordiner. Dakor? Dhe i dënuar me vendim të gjykatës shkallës parë për të paguar lekët. Dhe ky si paguan. Ore, e dini nëse në një vend tjetër, me përjashtim të këtij vendit tonë, do të kishte një akuzë si ajo që rëndon ndaj Lulzim Bashës, që në fushat zgjedhore të vitit 2017, Lulzim Basha ka marrë $1 milion nga 2 oligark, njëri prej tyre familjar i Vladimir Putinit, ka marrë $1 milion në fushat zgjedhore nga familjar i Vladimir Putinit, dhe këto para i ka përdorur sigurisht për të afektuar përmes lobingut imazhin e Shqipërisë, po për të afektuar dhe fushatën zgjedhore në Shqipëri. Këtë nuk e dim. Po ku jeton ti zotrore? Sepse ky televizioni juaj meriton një lloj respekti që i shkon në fund një çështje. Të lutem, një sekondë ta mbaroj, të lutem. Të të sqaroj atëherë se kanë ndryshuar rolet në këtë vend, gazetarët marrin vesh në gjë kur ka i ftuari. Ajo që po ju them. Jo. Të lutem, ta mbaroj vesh një gjë. Të mbaroj, të lutem, ta mbaroj. Ajo që po ju them është, gjithë e dim që gazeta investigative për nga vlera investigative ndër më të mira në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por artikull i ripublikuar në New York Times e në gazeta tjera zbuloi se Lulzim Basha në fushat, ore të lutem, ore po flas për fushatën. Edhe fanatiku më socialist nuk beson doin që
ka do në një politikan spion të Vladimir Putinit, Majtas dhe djathtas. Atëherë unë po të themi që fundi Lulzim Bashës është kjo dosje. Flasim për ato doon që nxori Bildi. Më fal. Ato janë shqyqyrë zotit po hetohen dhe kjo që po e them unë po. Cila po hetohet? Nuk po hetohet ajo. Tani, po mirë, e di si është puna, si ka mundësi që ajo don rasia i nxori. Si ka mundësi që në prokurorin e Tiranës, në prokurorin shqiptare, ka një dosje për rastin fjalë, ku unë e nxis prokurorin, ti shkoj deri në fund. E nëse ka ndonjë politikan i cili ka përdor, ka rrigen apo jo, apo lidhjet kriminale për të marrë vota të shkoj në kokën e burgut, ajo që po ju them unë është tjetra. Në fushat në vitit 2017, një parti politike sponsorizohet me $1 milion nga Rusia. Ky nuk përbë lajm, ky nuk përbën shqetësim, por për fat ato para nuk i kanë parë. Të lutem. Po mirë se do të themi me që ke lulin këtu në katë fundit. Kur ti shoh siç pash atë doon kandidatin tuaj, po shefi thoshte, po shefi, digjim kanë nga puna me dhe ka marrë më kanë punë. Për ty përbën lajm narkotrafikantit. Për ty përbën lajm me që ke lulin komshi, dile shive kur del luli me çanta. Ajo që po të them unë është që kjo zotëri është... Ata ta nxorën me çanta. Po mirë, dakord, unë po them, a ke mundësi 1 sekond përqendrohu ke kjo që të? Në cilin vend të globit zbulohet qartë që një parti politike, e cila synon të vijë në pushtet, lideri i saj firmos vetë, ose me firmën e vet, se nuk po them unë me firmën e ku diun, si quheshin këta Avdylajt, unë them me firmën e Lulzim Bashës, firmos Lulzim Bashë, të bëj një kontrat lobingu. Parat paguhen nga kompani Guacka, të cilat del si përfundimi i hetimit, që janë para që vinë nga Rusia, ku dihet tashmë një qasje e Rusisë për të ndikuar në demokracitë e reja të Ballkanit Perëndimor, dhe kjo çështje hetohet sot nga prokuroria shqiptare, ka ardhur sfundmi edhe siç njoftohet nga disa prej mediave, ndoshta edhe juaja, mos gaboj, që kanë ardhur përgjigje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe që Lulzim Basha është person përgjegjës, që kryetari i opozitës në Shqipëri hetohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe duhet ta nxjerrim më të madhe këtë. Kryetari i opozitës shqiptare hetohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryeministri shqiptar u hetua për Bilalin. Të lutem. E njëjta histori është zoti Balla, po të qëndrojmë do si do bëhen zgjedhjet. Jo, shko. Si do bëhen zgjedhjet? Zgjedhjet bëhen ju si shtetas paraqiteni në qendrën e votimit, nxirrni kartë identitetit, ja jepni komisionit. Po ky është procesi zgjedhor. Është shumë e qartë se nuk ka më ndonjë budalla në Shqipëri që për fat mirë për një punë të përbashkët që kemi bërë me Partinë Demokratike. Si do ta zhbëni një herë dekretin e presidentit? Çfarë ishte ky? Si do ta zhbëni një herë dekretin e presidentit? Nuk di dekret presidenti. Unë di që ka një akt politik. Firmosi sot para kamerës. Lutem. Të thash presidenti i Republikës ka shprehur një dëshirë. Ku do ta takoni, në gjykatë kushtetuese apo në gjykatë administrative? Më fal. E para herë po ju them, në vlerësimin tim dhe jo vetëm. Ai është një akt i pastër politik pas një vlerë juridike. Është një akt administrativ absolutisht i pavlefshëm. Dhe ky vlerësimi i fundit është juridik, më shumë se sa është politik. Pra presidenti i Republikës ka bërë një akt absolutisht pavlefshëm. Një akt absolutisht i pavlefshëm, çdo institucion është i detyruar të mos ta zbatojë. Po çfarë tagri ka ai? Do kështu shteti hyn kaos. Mos ka fare kaos. Përkundazi, shteti shqiptar sot është në vijim të një procesi zgjedhor normal, institucionet duhet bëjnë detyrën, KQZ-ja duhet ta vendosë vendos gjykata. Po më falni. Ka përplasje vendos gjykata. Të lutem. Kushtetuesen këtë rast. Të lutem. Kush ka merakje ti drejtohet gjykatës. Ajo që po ju them unë është që një akt absolutisht i pavlefshëm nuk duhet zbatuar kaq. Dhe patjetër që institucioni kryesia e Partisë Socialiste. Të lutem. Kryesia e Partisë Socialiste. Sepse këta vend një KQZ-ja pas mbledhjes së kryesisë së Partisë Socialiste e mori. Ajo që duhet të them është që patjetër që presidenti i Republikës nuk mund ta hedhë kaq lehtë pas një shkelje të rëndë të kushtetutës. Neni 19 i Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë përcakton qartë rastet kur fillon procedura për shkarkimin e presidentit të Republikës. Dhe një prej tyre shkelje e rëndë e Kushtetutës.
Bijem gjithë dakord që presidenti i Republikës, zoti Ilir Meta, ka shkelur rënd kushtetutën në këtë rast. Procedura duhet hartuar kërkesa, duhet njoftuar kuvendi nga ana e kryetarit kuvendit, njoftohet edhe dhunuesi në rastin fjalë zoti presidenti i Republikës, cili ka dhunuar kushtetutën, dhe më pas fillon një procedurë, komisioni ligjeve vlerëson kërkesën, e më pas kalojmë një fazë tjetër, atë të ngritjes një komisioni hetimor për shkeljet të rënd kushtetutës nga ana e çfarë do ndodhi të njëjtën? Të njëjtën, ajo do ketë debat, do flasin gjithë. Po, patjetër, sepse debati është themeli i kuvendit. Kam parasysh dhe çfarë do thuhet. Dhe në këtë dhe debati, si do mbyllet debati, si do konkludojë. Kuvendi i Shqipërisë përmes një rezolute shpreh vlerësimet e veta, konstatimet e veta lidhur me këtë situatë të krijuar pas një akti të rënd antikushtetues. Çfarë vlere juridike ka? Atëherë, kjo rezolutë e para është qartëson qasjen mbi këtë akt të rënd kushtetues. Dhe sigurisht që u drejtohet institucioneve rezoluta e kuvendit janë detyra në kuptimin e mirëfillt që u lihen nga ana e kuvendit si institucioni bazë, Shqipëria është Republikë e pastër parlamentare, kuvendi është institucioni më i lartë dhe në këtë rast në të gjitha palëve u jep detyrat specifike për vijimin dhe respektimin tani kujt do t'i jepni detyrë kushtetueshmërisë. Dhe ajo që duhet t'ju them, me që po insistoni, është që me njëherë pas saj grupi parlamentar i Partisë Socialiste patjetër që do të depozitojë dhe ato që ka njoftuar sot kolegja ime zonja Spiropali, që grupi parlamentar i Partisë Socialiste pasi të ketë hartuar gjithë kërkesën, pasi të ketë konsultuar gjithë grupin parlamentar, do të fillojë procedurat për të kërkuar kuvendit Shqipërisë, sepse në fundit është kuvendi. Kjo brenda të njëjtës ditë? Jo. Kur? Po ju a shpjegova para pak. Pra është një procedurë që njoftohet kuvendi nga ana e kryetarit kuvendit, po ashtu kryetari kuvendit njofton atë dhunuesin, pra shkelsin e kushtetutës, zotin Ilir Meta, dhe më pas hapat e tjerë, komisioni ligje vlerëson përmbajtjen e kërkesës, më pas me i vendim kuvendit ngrihet komisioni hetimor për shkeljen e kushtetutës, kryhet hetimi përkatës për vlerësimet, bëhet një raport dhe më pas votohet në kuvend ajo që quhet shkarkim. Ky pak a shumë duke ndjekur procedurat. Gjithë ky proces më pas certifikohet nga gjykata kushtetuese. Ky proces do në bazë në një procedure normale parlamentare, sa mund zgjasë? Është e para varet sigurisht varet nga mandati që do të japi kuvendi këtij komisioni hetimor. Po. Dhe dyta, unë për e rëndësishme në këtë fazë ku jemi është që për fat mirë ky akt i papërgjegjshëm i presidentit të Republikës për fat mirë nuk ka afektuar as pak mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Do votohet pra në parlament, do jetë votimi i fshehtë? Rezoluta nuk është votimi i fshehtë. Jo rezoluta, po kam fjalën për kur të votohet për shkarkimin. Duhet ta shoh në rregullorin e kuvendit, sepse është herë e parë që ndodh që kuvendi i Shqipërisë aktivizon këtë mekanizëm të rëndësishëm të kontrollit parlamentar. Një subjekt që është zgjedhur me votim të fshehtë, kam përshtypjen po me votim të fshehtë duhet. Unë jam gjithmonë i kujdesshëm dhe nuk flas përpara se të konsultoj librin e shenjtë të kushtetues dhe atë të rregullorës kuvendit. Po çfarë ndodh derisa të certifikohet nga gjykata kushtetuese, sepse gjykata kushtetuese nuk është. Kush do ta ushtrojë funksionin? Presidenti i Republikës vazhdon të jetë në detyrë deri kur shkarkimi i tij të certifikohet nga gjykata kushtetuese. Për fat mirë, gjitha institucionet e reja drejtësisë po ngrihen, ai që është institucioni themelor për përmbushjen e vakancës së krijuar në gjykatën kushtetuese, Këshilli i Mbretëror Drejtësi, është pothuajse në fazë përfundimtare të vlerësimit të kandidatëve dhe pritet që ashtu si presidentit të Republikës edhe kuvendit, të themi brenda mes korrikut, t'i sjelli kandidaturat me 3 alternativa për çdo vend vakant. Dhe ju e dini, në rast se presidenti nuk e ushtron të drejtën e përzgjedhjes mes tyre,
brenda një afati kohor, ai që renditet i pari automatikisht shpallën fletore zyrtare si antar i gjykatës kushtetuese, e njëjta gjë në rastin ku vendi i Shqipërisë nuk ka një shumicë prej 84 votash për një për kandidaturën, atëherë ai që renditet i pari merr automatikisht detyrën. Dhe kur mendohet domun që të ngrihet gjykata kushtetuese? Unë jam shpresë plot që gjykata kushtetuese fund korriku do të jetë me antar të rinj. Pra do jetë funksionale. Besoj se funksionaliteti, duke ditur dhe mund të jetë, le të themi, fillim shtatori. Po të kemi parasysh procesi shpallje si 20 ditë i këto. Impeachment, procesi i shkarkimit të presidentit është i pa tjetërsueshëm, e keni ndarë tërësisht. Çfarë ndodh nëse një qytetar i thjesht thyen kodin rrugor? Qartë, atë e kuptova, por një zgjidhje shikoni do? Fajn, edhe si është puna, domethënë, në këtë vend është po je presidenti i Republikës dhe thyrë në kushtetutën, hajtë ja falim se është Ilir Meta. Jo. Bën debatin do, mos i kthemi do. Ai ka shfrytzuar precedentët. Unë nuk di do të them ne një kaq pika aq. Nuk më dakord, po si çfarë precedenti? Po paktën do nuk diskutoj as gërmën, as frymën precedent zeza, sepse po ato precedentin e certifikat zezës do që u kapët 3 muaj rresht të zgjedhjeve në 2007. Nuk ka. Se kishte frikë ty ndën zgjedhja. Nuk ka fare, sepse për Balla Tirametliu. Në çdo rast, edhe po e marr kaq gjërë sa e thoni ju, presidenti ka dekretuar një datë të re zgjedhjesh. Edhe sigurt. Por që presidenti të ketë dekretuar një datë dhe ta ketë hedhur vendin. Më lutem. Jo, ka hedhur një ftesë për me spalve të gjë një zgjidhje. Të lutem, ta hedhi vendin në qan dhe thotë këtu e tutje s'ka më zgjedhje, po kur të thot Luli jam gati, do bëhen zgjedhjet, kjo nuk mund ndodhi. E di si është kjo zoti Babaramo? Sikur larg qoftë, siç u ka marrë Perëndia mend këtyre, na e marri edhe ne Perëndia mend 2021 dhe i themi të lutem, shkon ne si jemi gati. Nuk duam që të zhvillohen zgjedhjet të dielën e 4 të qershorit të 2021-shit, por kur të jemi ne gati do ju themi. Do t'i themi nga 2029 mund të jemi gati ne dhe hajde o burra t'i bëjmë atëherë se ne si jemi gati tani. Tani. Po i kapët. Po ju kështu siç janë kapur, siç ju kanë kapur ata juve do normal që keni drejtën tuaj do që me këtë qeveri nuk hyjmë në zgjedhje. Dëgjoj Lumiku të them një gjë që është shumë e rëndësishme. Neve në 2017 kemi marrë një mandat për të bërë shtet. E kemi thënë fjalë të parë të angazhimit ton. Dhe nëse ka nga ato 3 gjëra që mendoj unë që shqiptarët, 3 arsye që shqiptarët na kanë votuar është që Partia Socialiste e Shqipërisë është parti që bën shtet. Dhe po ju a them. Shtet kishte më të fortë Ende Hoxha. Të lutem. Po sepse shqiptarët sot më shumë se kur kërkojnë të ketë një shtet fort, një shtet me rregulla. Dhe po ju a them, neve rregullat, respektimin e shtetit institucional, respektimin e rregullave dhe të afateve, një lloj për gjithë. Paguan mamaja jote, nëna ime, prindrit e mi, paguajnë një tarif, një gjob nëse vonohen qoftë një ditë vetme teksa paguajnë faturën e energjisë elektrike. Po ndërkohë i pat ato përgjime to. Hiqe gjobën i tha, hiqe ç'është ai i thoshte, hiqe gjobën. Dëgjoj, këta njerëz në kohën e Ende Hoxhës ishin në burg, shtet diktatorial ishte, shtet kriminal ishte. Nuk kam unë, mos ma përmend 100 herë se nuk kam, e para i kam qenë i vogël edhe por nuk kam asnjë nostalgji për atë shtetin, nuk e njoh fare. Kam qenë 13 vjeç në 90-ën, nuk kam ndonjë nostalgji të madhe. Sepse shtet po që pse mendoje ndryshe të nxinte jetën edhe të mbyste në burgjet e komunizmit. Ajo që dua t'ju them është gjë tjetër. Ky shteti mbahet nga rregullat e dashur. Nuk mund të jetë kjo që sa herë vijnë zgjedhjet. Po ne kemi thënë. Kur sa herë të vijnë zgjedhjet, Lulzim Basha do thotë s'jam gati. Edhe sot ju a thash. Të lutem shkurt zoti Balla se kemi kaluar do. Ai që kundërshtoi Ilir Metën i pari ishte Lulzim Basha dhe tha unë tha s'kam kërkuar. Zoti Balla, të lutem, pyetja e fundit se keni kaluar limitet kohore. Ilir Meta doli dhe tha opozita ka kërkuar shtyrën e zgjedhjeve, kryetari i Partisë Demokratike tha unë s'kam kërkuar shtyrën e zgjedhjeve. Ka një hapësirë për të zgjidhur krizën apo po shkojmë drejt përplasjes?
E para njërë është që unë do të them që këtu nuk ka përplasje. Ajo që është këtu është që një grup politikanësh korruptuar vjen një përpjekje dështuar për të apo nuk ka? Po jo thash jo pra. Okej. Falenderoj. Zoti Balla, faleminderit për intervistën. Po faleminderit edhe juve që më ftuat. Pak hapësirë publicitare dhe në pjesën e dytë të emisionit me një të ftuar tjetër. Do jetë antari i kryesisë Partisë Demokratike, zoti Bylluk Bashi.